Një 62 vjeçar është ekzekutuar pak minuta më parë nga forcat e Renea në Maliç. Për më tepër informacion kam në lidhje kolegun Edison Vatnika. Edison, mirëmëngjes. Çfarë ka ndodhur? Kush janë arsyet pse është tentuar të vrasë fillimisht familjarët e tij? Përshëndetje, sa duhet si kreda, në fakt të një natë më parë, ka që një duft të vërtet me së një personi në zonën të Maliqit, Muçellarin, familjarit të tij dhe policinë lokale atje për shkak se Muçellari ka qelluar me fik gruan e tij, ka tentuar dhe të ka goditur dhe djalin e tij dhe më pas ai është larguar dhe është shtruar një banesë të cilën policia ka njoftuar në fakt edhe forcat e Renea për shkak të rrezikshmërisë që përbante vetë Muçellari për të ardhur në vendin e ngjarjes dhe për të neutralizuar atë. Në fakt për ta nisur për të gjithë historinë ka qenë një konflikt në familje ku Ramiz Muçellari siç e thash ka goditur në mjet sot gruan e tij dhe më pas ka goditur djalin dhe ku policia lokale ka shkuar në vendin e ngjarjes një prej tyre e ka goditur me lepra, ka goditur punonjësin e policisë, ndërsa tjetrin ka tentuar ta mbysë me duar. Ky ka në fakt nga ky moment është lajmëruar dhe drejtoria vendore të cilët në koordinim me policinë e Tiranës bërë mundur që Renea të vinë në zonë për të rrethuar të gjithë zonën dhe për të negociuar që Muçellari të dorëzohet, por në fakt pas shumë tentativave komunikime në fakt ai nuk është dorëzuar dhe për këtë arsye bazuar edhe në procedurën policore është e neutralizuar apo është qelluar për tekje nga Renea, pra nga forcat e Renea. Sigurisht që në bazën të gjithë informacioneve bëhet fjalë për një person i cili më herët ka pasur probleme të shëndetit mendor, pakën shinjet referojnë para mediave se ka qenë edhe pak problematik për sa i përket edhe vesëve si droga apo bigjozi, nga ana tjetër pritet të pak të parë më shumë detaje në mbrëmje pyetje edhe të familjarëve të Muçellarit nëse kanë pasur më herët të tilla probleme apo shkaku i vërtet i konfliktit në familje. Tashmë për sa i përket autorit, paktën deri në këtë moment është viktimë për shkak se është ekzekutuar edhe nga forcat e Renea, ndërsa pritet të bëhet edhe gjithë shkëlqyrja ekspertizës për të mësuar më shumë mbi personin e fjalë, pra mbi Ramiz Muçellarin, 62 vjeçarin. Po sa i përket dy familjarëve, si është gjendja e tyre shëndetësore, Edison, mësohet diçka në lidhje me këtë? Përsa i përket dy familjarëve, gruaja ka dëmtime me mjedprerje fikë në pjesën e kofshës, ndërsa djali ka pak dëmtime, por të dy raportohen jashtë rrezikut për jetën.